Nacionalistët grek dhe ata qipriot kanë pësuar humbjen e radhës në Parlamentin Evropian, ku urrëzuan amendamentet e tyre kundër Shqipërisë. Në këto amendamente i bëje thirrje Bashkimit Evropian që të vendoste sankcione ekonomike ndaj Shqipërisë, si dhe të pezullonte diskutimet me këtë shtet për shkak të shkeljes sipas tyre të drejtave të minoritetit grek në të ashtu quajturin Vorjo e Pirë. Sipas eurodeputetëve grek dhe qipriot, aty po ndodhet spastrim etnik, po përvetësohen pronat e grekëve nëpërmjet shpronësimeve dhe nuk po mësohet fëmijëve gjuha antare greke. Vrasja e Kostadinos Kacifas një muaj më parë në Epirin e Veriut nga policia shqiptare dëshmon se ata janë të rrezikuar çdo ditë dhe ata janë kthyer në viktimë ndërsa pronat e tyre po përvetësohen. Në këto kushte ata kanë të drejtën e autonomisë. Ndaj Shqipërisë duhet të vendosen sanksione dhe Bashkimi Evropian duhet të ndërpresë marrëdhëniet. Bashkimi Evropian duhet të kërkojë Shqipërisë që të bëjë progres në respektimin e të drejtave të minoritetit grek. Ata po e shohin Turqinë si partner strategjik. Duhet të ndërmerren veprime efektive ndaj qeverive të korruptuara që shkelin angazhimet e marra. Fatkesisht Rama dhe qeveria e tij e korruptuar po vijon në aktivitetet kriminale ndaj komunitetit grek, të cilët pas vrasjes së Kostadinos Kacifas ndjehen të kërcënuar të jetojnë atje. Diskutimet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian duhet të pezullohen për sa kohë, po ndos pastrimi etnik, po shkelje të drejtat e pronës, fëmijët nuk po lejohen që të mësojnë gjuhën greke. Gjithashtu janë rrëzuar edhe amendamentet që kërkonin autoriteteve shqiptare të garantonin mbrojtje për gulinistët dhe shkollat e këtij fondacioni në Shqipëri.